Dalje, dhe do donim të dëgjonim komentin tuaj, zotin Shuaipi, për të gjithë këtë çka po glon sot në media dhe që ne jemi mbledhur bashkë për diskutuar. Kur e ka zanafillën e gjitha kjo historisë bashku me bashkëshorten tuaj? Zanafilla e konfliktit e ka në vitin 2020. Në 2022, në shtator 2020, zonja ka kërkuar mbrojtje, drejt meje. Ka qenë po ashtu i njëjti urdhëndoj i jashtë në Shqipërie, dhe isha në Itali për punë, tërpo punimet e para bashkëpunojë në përmjet Shqipëris dhe Italisë. Dhe është marrë një urdhë mbrojtje i pari, pa planin time. Po me qëfar pretendime është... Me qëfar pretendime është ishë bashkëshortja juaj, më lejoni të quaj kështu duke qënë se jeni një proces divorci, e ka kërkuar këtu urdhë mbrojtje, jeni konfliktuar, keni pasur kontradita... Atëre si herën e parë, edhe herën e dytë, okej, zonja reklamon gjithmonë një dhunë në verbale. Herën e parë për banalitetin e dhunës verbale që ishte, në fraza me të mërshme që ishte për zonjë, ishte se unë në shpi nuk i thosha që ti për rrethet ditë këndosh nuk bëdi të bësha zëngjë tjetër, dhe për të ishte shumë ofenduse. Edhe për të është marrë urdhë mbrojtjes. Në thonjë, në stodhë grua, si thua, budalashka ose diqka në mënyrë konfidenciale, si që ka mure i grua në shpi, me sa duket në kote sot për bërë një dhunë verbale ku zonja pretendon. Zoti Shuaipi, po pse keni thënë ju këtë fjali për të kuptuar pak më shumë nga sfondi? Pse keni thënë që ju bashkëshorët e suaj majës, pse keni thënë që di vetëm të këndoj dhe mos bëja zgjë tjetër? Qfar pretendime shkishit ju, ose qfar kishit dhe në re ju? Po janë mardhënje familjarë në përmjet dedikimet, janë më te për të shas ka prito, do është vetë një. Ju normale, kur fletë me të poqenë. Por deri sa... Pra, kishe një sfond dhe gjitha kjo? Pra, do të thonë që... A kishe një sfond dhe gjitha kjo? Pra, pse mbritët ju deri të... Jo, absoluti, po. Atere, në shpi kemi patur praninën e motër zonjës, ku pasaj në të kanëvari gjithë të rejnë. Gjithë pita ka ardhën nga e motëve saj, e cila ka qënë dhe ajo shkaktare kryesore ku... Masi dhe vatë një kërë patur për fëmijën ndërmjet unë dhe zonjës, jo majës, po ndërmjet motë, staj që mos e afrojët fëmijës, zonja ka daljarë dhe ka telefonuar policinë. Do thotë që për erë të varë në shpinë dhime, policinë ka telefonuar e motra e zonjës. Ku maja i thoshte vazhdimisht që nuk e pun të futesh në pun të mija, por në ti duhet të anashkaluesh, nuk e pun me beri. Ndërsta në fund pasaj degradoj situata dherin të ti që jemi sot. E gjithë sa viste dhe në familjen time. Po me qëfar pretendimesh, motra e ishë bashkëshorë të suaj, ka kërkuar të futet në mesin e konflikteve tuaja? Për mua duhet pjetur ajo bashkë me të motrën e saj përse. Unë në da përpara një situate të pa precedent. Po. Unë në da përpara një situate të pa precedent, i cila nuk mund e jepja zgjidhje. Në të qinat, në brënda 10 minuta në erdi policia në shpi, vajtë në dhamë deklarimet në komisariatet dhe dy palve, e motra i ka dalë dëshmimtare të motrës duke ushtruar dhunë. Jemi para qitur për brënda 72 orëve në gjykatën e Tiranës, në bas verbalit që u bë në polici, për para gjyqtarit Adriatik Boci kemi dhënë një deklarat. Unë kisha prerë një bilet për të ikur në Itali për punë të mija dhe për familjen time, për një vizitë në nëstime në Itali. Edhe më mrapa është marrë, zotja Adri Boci ka kërkuar provat të mëtejshme nga dhuna e ushtruar që zonja deklaroni, dhe ato kanë bërë, qarë kanë dashur më mrapa, nuk e di se qëfar provat kanë dërguar, nuk e di se qëfar kanë thënë, nuk e di se qëfar është marrë, unë di që përvara zotja Adri Adri Boci, ofeza më dramatike e zonjës, ishte në thojda duke i thënë në gruas, nuk ditë gatuash ose ditë përshat zhjë tjetër përve se jenë një punktare përkëtëmiste. E kuptaj. Më lejoni të serëm edhe një pik bashkë, zoti Shuaipi, sepse ju tha që motra e ishë bashkëshorë të suaj, e majës është futur në mes me pretendimin për të mbrojtur fëmijën. Qëfar pretendon ajo dhe qëfar ju ka thënë ajo që ju ka provokuar kaq shumë? Debatet të taktuar, ata e din vete, për dyja së farët që farë, kam bërë ishe një kalvar një periude të fundit, ku prezenca së ju për e te për dhe familje, edhe unë në stilë bashkëshorë dhe i themaj që është mirë që familja të qëndroj jashtë i problemin familjar, edhe është mirë që motra dhe tuat duhet të shkishin problem, ne tutë të orat, aktualisht edhe
Edhe tani unë se di se si ka filluar ky kalvar në familje, kur unë s'kam patur një debat të midfield me Majer. Unë s'kam asnjë lloj debati me të. Po zoti Shuaib, pse kjo ndërhyrje e motrës bashkëshorte suaj në debatet tuaja familjare? Pse i ka dhënë ajo vetes kaq shumë liri për të ndërhyrë në mesin tuaj? Pse i ka dhënë ajo vetes të drejtën për të ndërhyrë? Ajo të ketë një marrëdhënie shumë fond ndërmjet atyre të dyja, ose se kam kuptuar akoma sot që pse duhet të jetë. Në një dallafim duhet të këtë, po unë mund të arrit ta kuptoj. Po, a është e vërtet që motra... A është e vërtet që motra e zonjës Maja ka arritur deri aty, më lejoni ta them, sepse në media qarkullon një frazë e tillë, ju ka akuzuar që ju nuk jeni babai i fëmijës. Po, është vazhdimisht, bilet, një nga herët, kur unë kam qenë me asistenci sociali, me psikologët, me një patrull policie, kur zonja ka patur urdhën e parë të mbrojtjes, janë paraqitur para shtëpisë, të gjithë institucionet shtetërore, për të marrë fëmijën tim. Edhe te dera e shtëpisë ka dalë motra e Majës, ku Maja ka qenë në një koncert në Amerikë, fëmijën ma mbante ajo brenda të mbyllur, okay? Djali bërtisë te dera babi, edhe zonja ka mbyllur derën, nuk ka dhënë asnjë shpjegimi. Edhe më ka thënë çfarë djali kërkon ti kur djali s'është i yti. Po pse e ka këtë pretendim motra e bashkëshortes? Nuk e di, ajo, ndoshta ajo e di ku e ka lajkitjen e saj. Ju çfarë dyshoni? Keni një dyshim sepse ajo mund të ketë pretendimet e veta, por ju ndoshta mund të kuptoni sfondin sepse ka bërë një deklaratë të tillë. Edhe unë dyshimet. Po, dyshimet normale kur fillojnë këto fraza të caktuara dhe fillon të rishet një familje, okay? Nën versionet të caktuara dyshimet e lini gjithandej. Ku që kam bërë dhe unë kërkimet e mia për sa i përket. Sa i përket realitetit, zonja e ka deklaruar vetë edhe në një denancim që ka bërë në e gjykatën e rrethit të Tiranës, një deklaratë kur unë kam qenë jashtë, okay? Ka deklaruar një autodeklaruar vetë ajo bashkë me avokatin e saj, që zonja fëmijën e ka me një in vitro, edhe për këtë unë jam mëse i qartë dhe jam koshet. Pra ju jeni patjetër, ju jeni në DNA sepse. Keni qenë në DNA që në fillim protestë. Lindja është bërë me in vitro, por çfarë si mund të po themi ndikoj ky detaj tek komenti i motrës së bashkëshortes? Kam një dyshim të fortë që si është për kjo pjesë e këtij in vitros, të cilët i kemi kërkuar nga ana gjenetike, një specialist gjenetik, dhe kam marrë një informacion të ofishit të spitali i Gjeja ku është bërë dhe kjo in vitro. Cili është dyshimi juaj, zoti Shuaipi? Momentin nuk mund të them cili është dyshimi, po do kërkoja një analizë të një aspekti gjenetik, të cilën ne kemi kërkuar dhe në gjykatë, në herë. Mendoni që është bërë gabim në spital, apo është një detaj që është paramenduar nga Maja ose motra? Duhet të ketë në një tip parandali, ose duhet të ketë në fojnë ati që ka të cilë nuk janë si... Po, nuk jeni sigurt edhe nuk e vërtetoni dot deri në këtë moment. Por ajo që keni mundur të paktën të hulumtoni deri më tani nga dosja mjekësore, keni arritur të provoni që gjenetikisht jeni babai i fëmijës? Unë po, absolutamente po. Ju jeni baba i fëmijës. Avokat... 100% për të e bëj edhe luftën më të madhe për timbi. Edhe një pyetje të fundit kam për ju, avokat. Së fundmi, ka rreth 2 ditë që në medje shfaqet një video, me sa duket ju, keni shën duke filmuar zonjën Maja. Sa kohë ka që është bërë ky filmim? Edhe ky filmim është bërë... Eksaktësisht, më duket në maj të vitit të kaluar. Edhe ajo ka qënë dita e fundi kërë unë vendosa që ti ka përkohësisht në basë kësaj dhune që ka bërëzonja. Eksakt, dhe duatë të them që se është aluduar pak në... Si, më falë edhe njërë zëtë i shojipi, dhuna që ka bërëzonja, ne në video nuk shojmë që Maja të dhunoj. Maja kërkon dim sepse pretendon që po atakohet, po sërmohet. Nuk, ja, uve po të shpigoj, më falë. Taktësisht, zonja, në shpi ishin punëtore duke rashinuar, unë kam dalë jashtë për punët e tjera të cilat ishin duhet të bëheshin, jam telefonuar nga punëtore, më ka thënë që ka ardhur e zonjë në shpi, edhe po në thotë që dini ja se është shpia i me duke, tentuar që të shuaj kamerat, po të shikonim në video, ajo i ka shuar kamerat dhe kamerat janë në shesh. Êshtë disa erë që ajo s'ka pasur mund që të fude në shpi, rrasur se s'ka pasur qërsa të kësaj shpi, se jeton dhe një vënd tjetër bashkë me djani. Edhe duke ditu që ishte marrë një urdhër i pashëm të zonjës, i mbrojtjes, atërë unë vendosa që shpia që ishte në ndërtime Sipër, që akoma nuk e kishin përfunduar, se kishin planet tona dhe ne të familjes tonë të këtyre investimeve që bënim të dysë bashku, që në njërë të jetonin, njërë të ajmë qira për ekonomi familjare, edhe stajrë punonim, investonim nga pak, se nuk është se bëhen ditat të mirat në një ditë,
Kështu që me vështirësi tona edhe ne si gjithë familjet e tjera. Pra, për ta kuptuar zoti Shuaipi, zonja juaj bashkëshortja ka prishur, ka shkëputur kamerat e sigurisë në ambientin ku po punoi, thoni ju. Dhe video nga brapa, video që është publikuar është ajo që ka ndodhur pas. Atëherë, eksaktësisht zonja çfarë ka bërë? Shkodu ka gjetur derën akur se ka qenë punëtorët. Ata normalisht, zonja e shtëpisë e lënë të futen brenda. Ajo ka hyrë brenda në pjesën e shtëpisë. Ka shqyer pjesët e kamerave me njerëz se ishte dashur për të mos patur më veprime të tjera. Dhe unë hyja dhe dilja nga Shqipëria në Itali, nuk është se jetoja fiks për sa i përket. Edhe mbas aty çfarë ka bërë? Ka bërë disa herë ka shqyer dhe dyert të shtëpisë, të cilat unë kam kallzuar dhe në polici, po normale policia ka forcë një grua të shqyer dyert të shtëpisë, zoti Shuaipi? Ajo vetë jo, po merr një teknik, merr një specialist me dikëmbete dhe pa tjetër që ajo nuk e shqyë, po është kuptoj një gjithë, pëse zonjën disa e kam shkojtë në mesajën telefon, edhe mesajën cilat i kam, që nëse të duhet qelsi për të hyrë brënda në shpi, pa varsisht jam apo nuk jam unë, po ta lëte e roja të hyrje derës, shko brënda në shpi, vizito e bëje, më të mua më duhet vetë njërë në fundjave, kur vikë dita koj djali. Po pëse Maja në video kërkon dim, pëse Maja kërkon dim në videon që është publikuar? Unë marra, jo merë, nuk e di që ne, që të dy, aktualisht jemi bure grua, në pasuria jo nështë, një djallë kemi të dy, këshu që është zdo gjithë trashguar e djallit, asë nga ne s'ka marra së një me vete. Nuk e di që se të... Edhe një pyetje të fundit për momentin, sepse duam ta kalojmë edhe bisedën në studio, ndërkohë që mund të qëndroni dhe të ndurini sa herë ta shikoni të arsyeshme. Pyetja ime është, ju jeni aktualisht në konflikt për të ndarë pasurinë, apo ndoshta edhe pretendimet mbi djalin? Po, me të dyja, si pasurin edhe djarit, unë pretendoj se, jo pretendoj, po si shdo prind, unë mendoj se e mbaju më mirë fëmijën, ajo mendoj se e mbaju ajo më mirë fëmijën, problemi që ndronë duke t'idrë që zonja është një artiste profesioniste, edhe këtë e din që të gjithë, dhe në kohën që ne kemi qënë të dy së bashku në vitet që kemi jetua, ajo ka vazhduar karierën e saj pa ju të nuar asë një ditë, pa e neglizhuar asë një sekundë karierën e saj, edhe në momentin që lini fëmija, ajo ka vazhduar po ashtu karierën e saj. Kjo zdo të asgjë, nëse ka vjuar karierën dhe ka patur një mirë kuptim e si ush, kjo nuk do të asgjë. Pra, ka vjuar karierën, po ka qenë një nënë mirë për djalin, ju pretendoni që sësh një nënë mirë për djalin, që pretendoni... Jo, të lutem, nuk e thashtë. Jo, sepse keni prete... Jo, po duat të kuptoj, nuk vun vullën e vini ju, po duat të kuptoj, pra, pse pretendoni ta keni ju fëmijën? Ja, të themum, se duke ditu që në zonja nuk është prezenta asjet me fëmijën, në 365 ditë viti, 200 ditë është jashtë, si mund të arrisi një fëmijë një nëmë kusti të dikojtë fëmijës? Po pra, keni pretendime që nuk e rritë si që duhet, pra? Po pra, e tha që nuk është... Po një nuk është prezente. Nuk është prezente, është gjithë... Pra, nuk keni një pretendim tjetër për te i kësaj? Urdo? Nuk keni një pretendim tjetër për te i kësaj, që djali ju takon ju se mund të ketë dhe një arsye tjetër, përveç faktit që nuk e rritë si që duhet? Jo, absolutisht, nuk kam tënë që nuk e rritë si që duhet, problemi kryesori fëmijës që aktualisht me këto urdo vrote që merë zonja, dhe këtë distancë larë që bën nga babaj, okej, mua më vjen shumë keq për tim dirë, për arsye se asë një nga ne të dy prindit aktual, okej, mua së më lejoj e t'i afrojmë dhe zonja nuk është prezent. Dhe djali rritet me motat e tyre ose me një babysitter, me një dado. E në usë mund të lejoj që djali im të rritet me personat të tret, kur asë një nga prindit nuk është prezent. Dikush nga ne duhet të marri një përgjesi si morale, po edhe dhe prindërore, okej, që t'i dali ti fëmijës për zotë. Edhe unë se kam bërë djali në talë rrugbe. Me gjitha tonë duat të bëj një sqarim për para se të vjojmë bisedën në studio për faktin që jemi në këtë komunikim të drejt për drejt me zotin Shuaipi, por kemi tentuar si staf të komunikojmë edhe me artisten Maja Eliçka, e cila nuk ka pranuar që t'jetë në lidhje direkt ose në një form përmes një mesajji ose përmes një video mesajji, përmes një interviste apo një deklarate, nuk ka pranuar sepse ka partë arsyshme së bashku me avokatën e saj që të dalë në një moment kur të ashojnë të arsyeshme me një deklarat për të seruar të gjitha. Kështu që ne ishim të drejt për të apatur të balancuar edhe të baraspeshuar të gjithë situatën, por zonja Eliçka nuk pranon.